para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Donaldi i ka reaguar për herë të parë, nëse nuk përfshim këtu emisionin e tij pas daljes nga shtëpia më e famshme në Shqipëri. Aktori ka qëndruar në heshtje gjatë gjithë këtyre javëve, ndonse ka qenë qendra e vëmendjes. I ftuar në një emision bashkë me Romeon, ai është treguar sërish i rezervuar, duke folur për emisionin e tij të ri, ai u shpreh. Të pyetur se kush nga vëllezërit ka bërë më shumë vajza për të qartë, Donaldi tha se askush nuk niset për të lënduar dikë. Ndërsa hera e fundit që ai ka qartë tregoi se ishte kur ka folur me një zonjë që kishte humbur vajzën në moshë të re dhe vetë vuante nga një sëmundje e rëndë. Kjo paska qenë hera e fundit që ai ka qartë për një vajzë. Thank you.